Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Paralajmërimi i gjnekologëve për femrat, ja sa herë duhet i ndërroni të mbathurat. Sipas specialistes së shëndetit intim, doktor Shirin Lakhani, duhet të ndërrojmë të brendshmet çdo ditë apo edhe më shpesh. Të brendshmet janë në kontakt të ngushtë me lëkurën, më saktësisht me zonat intime për periudha të zgjatura kohore. Si rezultat, ato bien në kontakt edhe me lëkurën e vdekur në ato zona, si edhe me baktere, si ato të shëndetshme që kanë të gjithë, ashtu edhe me baktere të këqija, të cilat mund të jenë rezultat i infeksioneve, që mund të çojnë edhe deri në sëmundje seksualisht të transmetueshme. Ekzistojnë disa hulumtime që sugjerojnë se edhe larja të brendshmeve në lavatrice nuk mund të heqë plotësisht disa baktere, si ai i quajtur E.coli. Sondazhi i më shumë se 1000 grave në The Derm Review, një platformë për kujdesin e lëkurës, zbuloi se 21% veshin të brendshme për disa ditë, por gjinekologët paralajmërojnë se duhet i ndërrojnë ato çdo ditë, por edhe më shpesh. Prandaj higjiena duhet të jetë parsore tek çdo femër. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.